السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हम में से कौन नहीं जानता कि मुसलमानों पर नमाज फर्ज है। कुरान करीम में Kushëngane nuk e di që falja namazit është detyrueshme për muslimanët. Kurani famlart ka nënvizuar rëndësinë e saj, duke të cekur nga aspekte të ndryshme. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka përjetësuar rëndësinë e saj, duke cilësuar namazin si esenca dhe bërthama e adhurimit. Ai gjithashtu ka porositur që lënia e namazit i afron njeriu shirkut dhe mosbesimit. Duke theksuar vlerën e namazit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që gjëja e parë për të cilën njerëzve do të kërkohet llogari është namazi. Nëse robi del faqebardhë në këtë llogari, ai fiton dhe arrin shpëtimin. Por nëse del në humbje, atëherë i dështojnë të gjitha përpjekjet. Pastaj që fëmijët të edukohen që nga mosha e re për faljen e namazit, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka porositur që kur fëmijët të mbushin moshën 7 vjeçare, urdhëroni ata për namazin. Nëse arrin moshën 10 vjeçare, detyroni ata për namazin, qoftë duke përdorur masa të repta. Por nëse vetë prindërit nuk u përmbahen rregullisht 5 kohëve të namazit, si mund ta kërkojnë këtë nga fëmijët e tyre? Po ashtu, nëse fëmijët kanë dëgjuar këtë hadith në ndonjë vaz apo mbledhje në xhami, ndërsa baballarët e tyre nuk i shohin të kujdesshëm për namazet e tyre, atëherë çfarë përshtypje do të krijoje kjo porosi profetike tek ata? Sigurisht, ata fëmijë ose fëmijët e tillë do të mendojnë se baballarët e tyre nuk i kushtojnë vëmendje kësaj porosie. Madje mos përfillja qoftë ndaj rëndësisë së një dispozite të vetme do të dobësojë indikimin e çdo porosie islame te fëmijët.
हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद से के मुताबिक Prindrit e tillë, sipas fjalëve profetike, शामिल हो रहे होते jo vetëm që pasojnë humbje për veten, por हैं पाने वालों में शामिल करवा रहे i shpijen edhe pasardhësit e tyre drejt kësaj humbjeje. हैं ख्वाहिशात के पूरा करने के लिए बच्चों की दुनियावी Për sa u përket dëshirave materiale, prindrit e tillë gjithmonë shprehin pakënaqësinë dhe mërzinë për të ardhmen e fëmijëve të tyre, इसकी परवाह नहीं apo për zhvillimin e tyre material. Ndërsa nuk brengosen as pak për problemet më shqetësuese जिससे उसका të jetës së tyre. रूहानी मैल कुचैल दूर होता है जैसा कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल देते हुए फरमाया Pra, nuk është vetëm namazi që ndihmon besimtarin për të larguar papastërtinë shpirtërore. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke na mësuar me një shembull, ka thënë: Si mendoni ju, nëse kalon një lum afër shtëpisë së dikujt dhe ai lahet 5 herë në ditë në të, a do t'i mbetet papastërti në trupin e tij? Sahabët i përgjigjen: O i dërguari i Allahut, sigurisht nuk do të ketë asnjë papastërti. Profeti sallallahu alaihi wasallam sa: I tillë është shembulli i namazit. Allahu nëpërmjet namazit u largon mëkatet dhe dobësitë shpirtërore besimtarëve. कोई मैल नहीं रहती Nuk mbetet asnjë ligësi në shpirtin e tij që fal rregullisht 5 namaze. जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सूरत मिसाल के जरिए Pra, rëndësinë që mban dispozita e namazit, profeti sallallahu alaihi wasallam na ka përshkruar me një shembull shumë të bukur. Madje për të hequr shtresën e ndyrësisë nga shpirti, profeti sallallahu alaihi wasallam na ka dhënë edhe porosi të tjera. Ai tha, जिस शख्स ने nëse dikush merr abdes në shtëpi dhe pastaj niset për në xhami për të kryer namazin farz, atëherë çdo hap që ai hedh në drejtim të xhamisë do t'i shlyejë robit një mëkat. Nëse një hap i shlyen një mëkat, hapi tjetër e lartëson në gradat shpirtërore. Pra, çdo hap i ashton sevapet. तो दूसरे कदम से उसका एक दर्जा बुलंद होगा यानी हर कदम ही उसे सवाब देने वाला है फिर एक मौके Duke treguar बाजमात में rëndësinë e namazit me xhamat, इस तरह बयान फरमाया i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam një herë tha: ना बताऊं जिससे अल्लाह ताला A mos ju tregoj për diçka me anë të të cilit Allahu ju fshin gjunahet dhe ju alartëson gradat shpirtërore? जो हर वक्त Sahabët të gjithmonë kishin kurreshtje për të mësuar mënyrat për të fituar kënaqësinë e Zotit, për t'i afruar atij dhe për t'u larguar nga jeta e papastër. Ju përgjigjen profetit sallallahu alajhi wasallam një zëri me padurim: Po profet, sigurisht na tregoni. दूरियां पैदा करें Profeti उन्होंने sallallahu alaihi wasallam tha: Marrja e abdesit me të gjitha kushtet e tij, edhe pse kur mungon dëshira. Shkuarja në xhami me këmbë nga distanca. Pritja e namazit vijues pas një namazi. चलते रहना Të gjitha këto largojnë besimtarin nga gjunahet. Ai gjithashtu tha se kjo është ribati. Pra, kjo është ribat. Pra, आपने फरमाया ruajtja e kufive dhe vendosja e kullave të vrojtimit, sikur shtetet vendosin kampet ushtarake pranë zonave kufitare. अपनी हिफाजत के लिए सड़कों पर छावनियां बनाते हैं फौजें रखते हैं Përse vendosin kampet ushtarake pranë kufive? Pra, për të ruajtur territorin, për të mbrojtur nga sulmet e armikut dhe për të qenë të gatshëm për të kundërpërgjigjur menjëherë. जैसे मैंने कहा अपने मुल्क की हिफाजत के लिए ताकि Ndërsa ताकि दुश्मन के हमले për një besimtar, rreziku më i madh में për të cilin हमले के लिए i duhet të ngrej kullat e vrojtimit dhe të ruaj kufit,
kanoset nga shejtani सबसे बड़ा खतरा dhe nga dëshirat dhe lakmit e kësaj bote që ai i ngjall në zemër. Pra shejtani i ngjall në zemër. जिसके से बचने के लिए छावनी कायम करने की जरूरत है, वो खतरा शैतान का है। Pra kulla e vrojtimit kundër sulmeve të shejtanit është namazi me xhamat. Kjo është ajo njësi ushtarake që u kundërpërgjigjet sulmeve të shejtanit dhe e mbron njeriun, e mbron besimtarin nga gjunahet dhe nga mëkatet dhe e nxit atë për të bërë vepra të mira. Dhe shpërblimi që fiton robi duke u falur me xhamat në xhami është 27 herë më shumë. Pra shpërblimi që fiton robi duke u falur me xhamat është 27 herë më shumë se sa namazi i tij në vetmi. अकेले नमाज पढ़ने की निस्बत 27 गुना ज़्यादा सवाब है। इसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Mesiu i premtuar selam duke përshkruar फरमाते हुए एक जगह फरमाते हैं, vlerat e namazit me xhamat ka thënë: Arsyeja pse namazi me xhamat ka më shumë shpërblime është që namazi me xhamat krijon bashkimin. कि इबादत पैदा होती है और फिर इबादत को Në namaz, elementi i bashkimit është theksuar aq shumë sa që rregullat e namazit kërkojnë që edhe këmbët të jenë të barabarta. Pra, kur besimtarët të qëndrojnë në rresht, ata duhet të jenë të drejtë dhe për këtë ata duhet të sigurohen që thembrat e tyre të jenë në një vijë dhe që rreshti të dalë sa më i drejtë. इससे मतलब ये है Xhamatlind gjithashtu duhet të qëndrojnë ngjitur me njëri tjetrin, sikur janë një trup i vetëm. ताकत पैदा होगी उसमें। Nëse ata do të rreshtohen, atëherë do të shndrohen në një trup të bashkuar. Ata do të përfitojnë fuqinë dhe kështu vetit e tyre do të kalojnë nga njëri te tjetri. ना रहे सब एक Pra, ai dallim, thot Mesiu premtuar selam, pra ai dallim që shkakton egoizmi, të zhduket plotësisht. बाजमात नमाज Pra, të qëndrojnë të gjithë në një rresht, qoftë i pasuri apo i varfëri, rreshtimi i besimtarëve në një bashkërisht pas një lloj dallimi, zhduk të gjitha dallimet e tilla. Të dini se njeriu ka vetin që ai përthith cilësitë e tjetrit. Pra, nëse dikush gjendet në një shkallë më të lartë morale dhe shpirtërore, ai i ndikon tek të tjerët. Thot Mesiu premtuar selam, të dini se njeriu ka vetin që ai përthith cilësitë e tjetrit dhe namazi me xhamat kontribon në pranimin e ndikimit pozitiv të virtyuteve. ज्यादा नेकियां जलाने वाले Pra, namazi me xhamat nëse në një anë manifeston njëshmërinë e Allahut dhe bashkimin e umetit, që Zoti dhe bashkimin që Zoti dëshiron të ngjall umetit, në anën tjetër promovon ndikimin pozitiv të virtyuteve. Pra, nëse ata që bëjnë vepra të mira dhe ata që gjenden në shkallë të lartë shpirtërore qëndrojnë në të njëjtin rresht me besimtar të dobët, këta të fundit me siguri do të marrin përshtypje të mira dhe do të frymëzohen për të përparuar në virtyte dhe vepra të mira dhe do të shtohet fuqi shpirtërore. Kur realizohet ky bashkim dhe fuqizohen fuqitë shpirtërore, fillojnë të dorëzohen edhe forcat e djallëzuara. बस अगर हम एक तरफ Allah i madhërisëm ka dërguar shërbëtorin besnik të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në këtë epokë, i cili na udhëzoi për të arritur qëllimin thelbësor të adhurimit dhe namazit. Pra, nëse në një anë deklarojmë se për të përmirësuar gjendjen tonë shpirtërore
dhe për të krijuar bashkimin e ummetit, ne e kemi pranuar mësimin e premtuar dhe Imam Mehdiun alayhis salam, shërbëtorin besnik të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ndërsa në anën tjetër veprat tona dhe sidomos dispozita më themelore e Islamit, pra që përbën qëllimin e krijimit ton, tregon dobësi. Atëherë, si mund të pretendojmë se kemi pranuar mësimin e premtuar alayhis salam për të përmirësuar gjendjen tonë shpirtërore? इस चीज़ में कमजोरी हो जो इस मकसद के हसूल के लिए जो कम अज़ कम मयार अल्लाह ताला ने तौर फरमाया है, Kurani famlart किस तरह दावा कर सकते हैं ka nënvizuar कि हमने obligimin e 5 namazeve në mënyrë të përsëritur, अल्लाह ताला के अहकाम पर चलने के लिए ndërsa porositë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam i qartësojnë këto dispozita. जैसे कि मैंने बताया Pra, këto namaze janë të obligueshme. Pra, 5 namazet ditore janë të obligueshme, ndërsa rëndësia e namazit me xhamat është më e madhe. Pra, çdo musliman i mençur dhe i ditur ka për detyrë të përmbahet namazit me xhamat. जैसा कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Por, बाजमात në realitet ne shohim se nuk i kushtohet vëmendja e duhur kësaj dispozite. Sigurisht, është detyra e çdo muslimani të reflektojë mbi gjendjen e vet. Por, derisa xhamati ynë हम देखते हैं gëzon një sistem të organizuar, prandaj pra sistemi i xhamatit her pas here duhet të tërheq vëmendje antarëve ndaj rëndësisë së namazit. और इस बात का उसे खुद ख्याल रखना चाहिए, लेकिन Huzuri thot, unë gjithashtu në fjalimet e mia tërheq vëmendjen e antarëve të xhamatit ndaj namazit. Por përhapja dhe avancimi i kësaj përpjekje u takon misionarëve dhe sistemit të xhamatit. Ky mesazh duhet përquar të secili ahmedian, sepse vetëm duke ruajtur namazet tona ne mund të quhemi musliman ahmedian. Nëse fillojmë të gjejmë kënaqësi dhe ngazëllim në namazet tona, atëherë vetvetiju do të bëhemi të kujdesshëm për namazet tona. Çdo musliman ahmedian duhet të orvatet për të fituar atë namaz që i jep kënaqësi dhe qetësi shpirtërore. और जब ये रूहानी सुरूर और हासिल होना शुरू हो जाएगा तो फिर नमाजों की अदायगी की तरफ Mesiu premtuar salam duke shpjeguar se si mund të fitohet dhe si mund të arrihet kjo kënaqësi në namaz, tregon, ai shkruan, përderisa një pianec nuk dehet mirë, ai vijon të zbraz gotat. Pra, derisa një pianec nuk dehet mirë, ai vijon të zbraz gotat njëra pas tjetrës. Njeriu i urtë dhe i mençur mund të përfitojë nga ky shembull. Pra, duke reflektuar mbi këtë shembull, ai mund të përfitojë. Duke qëndruar besnik dispozitës së namazit dhe duke mos e lënë asnjëherë. Pra, ai për të rritur vetitë e tij shpirtërore, pra thot Mesiu premtuar selam, pra ai besimtari duhet të falë namazin rregullisht, derisa të ndjejë kënaqësi. Pra ashtu sikur çdo pianec kur zbraz gotat duke synuar një gjendje të caktuar kënaqësie, edhe besimtari duhet të ketë një pikë synim të qartë, për të cilin ai duhet të orvatet vazhdimisht dhe me këmbën ngulje. जितना फायदा उठाना है अपनी रूहानियत को तेज करने के लिए नमाजों Të gjitha aftësitë dhe fuqitë e tij shpirtërore duhet të përqendrohen për të arritur atë kënaqësi në namaz. नमाज में बाकायदगी इख्तियार करे Për këtë और कभी ना छोड़े। i nevojitet vullneti i fortë, sepse bashkë me të vjen edhe qëndrueshmëria. Unë them sinqerisht,
që nëse lutja e tij është po aq e përshpirtshme dhe e fuqishme sa ankthi, brenga dhe pikëllimi i pianecit, ai sigurisht do të gjejë kënaqësinë në namaz. Pra, kur dëshira e pangopur për të fituar kënaqësinë e namazit shfaqet në mënyrë të pandërprerë, atëherë besimtari sigurisht arrin shkallën e ekstazës shpirtërore dhe kënaqësisë shpirtërore. Përpjekja për të fituar kënaqësinë në namaz shkrin shpirtin dhe i jep një kënaqësi të papërshkrueshme. तो तभी ज़रूर हासिल हो सकता है। और फरमाते हैं कि इसी तरह से जहन में और सारी ताकतों का रुझान Mesiu premtull selam më tej sqaron një pyetje që Allahu i lartësuar ka thënë se namazi ruan nga imoraliteti dhe të këqijat. Por ne prapë se prapë shohim se njerëzit, edhe pse falin namaze rregullisht, kryen edhe vepra të ndyra dhe të pahishme. Pra, Mesihu premtuar alayhis salam i përgjigjet kësaj pyetje dhe thot: përgjigjja është që ata nuk falin me përshpirtshmëri dhe sinqeritet, por namazet e bëjnë vetëm si rritje dhe zakone. हैं कि और फिर एक खुलूस और जोश के साथ कम अज़ कम इस नशेबाज के इस्तिराब और क़ल्ब और Pra, Mesihu premtuar selam përgjigjet duke thënë: përgjigjja është që ata nuk falin me përshpirtshmëri dhe sinqeritet, por namazet i bëjnë vetëm si rritje dhe zakone. फिर एक दर्द और Le të dim se me të vërtet namazi i mbron nga imoraliteti dhe të këqijat, काश मुझे ndërsa ata që falin namaze por nuk u largohen atyre por liksit e tyre nuk u largohen atyre, namazet e tyre janë vetëm sipërfaqësore dhe ata nuk kanë arritur thelbin e tyre. उसका मज़ा लेने की कोशिश आखिर एक वक्त में दिल को पिघलाकर वो मज़ा दे देती है। Kjo çështje është mjaft shqetësuese, për të cilën duhet të reflektojë secili nga ne. Nëse gjejmë kënaqësinë në namazet tona, apo së paku jemi të vendosur për të arritur kënaqësinë dhe ngazëllim në namaze, nuk mundet që të mos jemi të përpik në namazet tona. Pra në qoftë se ne përjetojmë kënaqësi në namazet tona, apo jemi në kërkim të kënaqësisë dhe të ngazëllimit në namaze, nuk mundet që të heqim dorë nga namazet tona, nuk mundet që të jemi të mos jemi të përpik në namazet tona. Secili nga ne duhet të ketë përjetuar atë ndjesi ngazëlluese, sidomos kur dikush përballet me vështirësi dhe sprovat e mëdha, dhe i lutet Zotit me ngashërim dhe mallëngjim të thellë. Në një gjendje të tillë, robin e pushton vetëm për kujtimin e Zotit dhe ai vazhdimisht lutet. Por kur dëshirat plotësohen, lutjet përgjigjen dhe situata e rëndë kalon, shumica e njerëzve shfaqin dobësi dhe përtatësi në namazet dhe lutjet e tyre. Pra, sipas porosisë së Mesihut të premtuar selam, që pavarësisht gjendjes sonë të mirë apo të keqe, ne gjithmonë duhet të synojmë të arrijmë atë kënaqësi dhe ngazëllim në ibadetet tona. Jo vetëm gjendja individuale, por edhe gjendja kolektive, shoqërore e besimtarit duhet të jetë e tillë që ai pikëllon dhe i ngjall një mallëngjim nga i cili burojnë lutje të sinqerta. Për shembull, në Pakistan gjendja dhe situata e atje është mjaft e rëndë për xhamatin. Ahmedianët atje po përballen me urrëtie, keqdashje dhe armiqësi nga të gjitha drejtimet. Dhe
për shkak të trysnisë dhe frikës së hoxhallarëve, edhe ata musliman që kishin lidhje të vjetra me anëtarët e xhamatit, अपनी ख्वाहिशात पूरी हो जाए, por e shtohen निकल जाए, तो फिर bashkë me kundërshtarët dhe po përparohen në kundërshtimin e tyre. इनकी नमाजों में Pra, në përgjithësi, këto padrejtësi dhe shtypje kanë kapërcyer çdo kufi të mundshëm. बस जैसा कि मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Në këtë gjendje, फरमाया कि हमें çdo musliman ahmedian i Pakistanit duhet të kërkojë kënaqësinë dhe ngazëllimin në namazet e tij. Pra, në këtë gjendje të vështirë, muslimani ahmedian i Pakistanit duhet të kërkojë kënaqësinë dhe ngazëllimin në namazet. Madje ai duhet të përpiqet për të gjallëruar xhamin e tij. Pra, muslimanët ahmedian të Pakistanit duhet të bëjnë më shumë përpjekje për të përjetuar kënaqësi në namazet e tyre dhe gjithashtu duhet të orvaten edhe për të gjallëruar xhamit e tyre. जो हैं वो भी दर्द पैदा करने वाले होने चाहिए, और जब ये दर्द की कैफियत होती है Para disa ditësh दर्द से kisha marrë një raport पाकिस्तान में zbatimi nga Mejlis Khudamul Ahmedia e Pakistanit, pra nga organizata e të rinjve të Pakistanit, lidhur me vendimet e Mejlis Shuras, pra të Këshillit. Pra bëhet fjalë për një raport zbatimi që fliste për vendimet e xhamatit e Mejlis Shuras, pra të Këshillit. Ndër të tjerat, aty përmende se për sa i përket numrit, kemi arritur suksese në këto projekte të çështjeve edukative. Kjo është treguesi i përparimit dhe është shenje pozitive. लज्जत और सुरूर वाली नमाजें पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। Një nga këto çështje ishte edhe ndjekja e hutbes së xumas nga të rinjt. Dhe aty përmende se kaq mi të rinj kanë filluar të ndjekin hutben time rregullisht. Por treguesi më shqetësues ishte fakti se numri i anëtarëve që falen rregullisht 5 namaze në xhami ishte afërsisht 1/3 e atyre që dëgjojnë hutben e xumas. Pra, del që numri i atyre që falin rregullisht në xhami është më i ulët se ata të rinj që dëgjojnë hutben time. कि मेरा खुतबा जुमा सुनने की तरफ, Çfarë dobie ka dëgjimi i hutbeve nëse nuk hedhin? लेकिन जो काबिल फिक्र बात है Çfarë dobie ka dëgjimi i hutbeve nëse nuk hedhim asnjë hap drejt Allahut, drejt detyrës themelore që është tejet e rëndësishme? Unë जुमा सुनने वालों në çdo hutben time, të dytë apo të tretë, flas rreth namazit me xhamat apo rreth rëndësisë së adhurimit. या इससे थोड़ा सा Dhe nëse ato nuk kanë sjell asnjë rezultat, atëherë nuk kanë asnjë dobi dorëzimi i këtyre raporteve. ऐसा खुतबा सुनने का क्या फायदा Me rrethanat që ka Pakistani nëse ata prap nuk interesohen për Allahun e Madhërisëm, atëherë kur do të interesohen? Maazallah, a mos vallë duam të sprovojmë Zotin se ne ashtu do të mbetemi? Le të në ndryshoj vetë ai? Allahu kurse si nuk ka thënë se me që keni pranuar Mesihun e premtuar alayhis salam, unë do t'ju jap suksese, pa marrë parasysh se a jeni duke përmbushur detyrën tuaj ndaj meje dhe se çfarë veproni. एमपीओ के हालात हैं उन्होंने बयान किए। अगर इसके बाद भी अल्लाह ताला की तरफ से जो तवज्जो Që të gëzoni suksese, ju duhet i përgjigjeni pëlqimit dhe vullnetit të Zotit. हम अल्लाह ताला का नाउजुबिल्लाह ध्यान लेना चाहते हैं। Nëse i jem referuar raportit të hudamve, pra të rinjve, kjo nuk do të thotë se kjo dukuri gjendet vetëm tek të rinjt, por edhe ansarat, pra të moshuarit kanë të njëjtën gjendje. Pra çdo ahmedian i Pakistanit duhet t'i kushtojë vëmendje kësaj çështjeje. Suksesi nuk vjen nga gjumi, e as nga neglizhenca, por vjen
përmes ruajtjes së kufive dhe vendosjes së kullave të vërojtimit. कामयाबियां हासिल करने के लिए अपनी हालतों को अल्लाह ताला की रज़ा के मुताबिक ढालने की ज़रूरत है। तो काम की Ata ahmedian të cilët kanë emigruar nga Pakistani dhe jetojnë në vendet e zhvilluara perëndimore, gjithashtu kanë të njëjtën situatë. को इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। Nuk mund të themi se janë bërë më të përpikt në namazet e tyre, pasi që kanë ardhur në këto vende. कामयाबियां लापरवाही से नहीं मिलेंगी। कामयाबियां सरहदों पर घोड़े बांधने और छावनियां कायम करने से Pra, Huzuri thotë që nuk mund të themi se janë bërë pra këta musliman ahmedian nga Pakistani që jetojnë dhe kanë emigruar në vendet e zhvilluara perëndimore. Për ta nuk mund të thuhet se janë bërë më të përpikt në namazet e tyre, pasi që kanë ardhur në këto vende. उनकी हालत यही है। Nëse analizojmë imtësisht, do të vërejmë mjaft të meta në lidhje me namazin, në lidhje me frekuentimit të namazit. तो बहुत सारी कमजोरियां नजर आएंगी। Nëse çdo organizat do të bënte analizë të drejtë, do të dilnin rezultate në çdo vend. अपने जायजे ले Megjithatë, ahmedianët e Pakistanit që jetojnë jashtë Pakistanit duhet të kushtojnë vëmendje të veçantë namazit të tyre. उनको खासतौर पर ख्याल रखना चाहिए। Ata duhet të falenderojnë Zotin për të gjitha mirësitë që ai u ka bërë atyre dhe të shprehin mirënjohje ndaj tij. बाज जमातों में अच्छी हाजिरी होती है नमाजों की, लेकिन फिर भी Në disa xhamate नमाज frekuentimi i besimtarëve ahmedian në namaze përgjithësi është i kënaqshëm. ऐसे हैं Megjithatë, secili humbet ndonjë namaz në xhami. Disa persona nuk falin asnjë namaz në xhami gjatë ditës. जैसे कि मैंने कहा ये Një ndër arsyet e kësaj situate është që administrata e xhamatit nuk u kanë tërhequr vërejtje antarëve. तवज्जो नहीं दिलाती। Së dyti, hutbet e mia nuk dëgjohen nga 100% antar. Prandaj përkujtimi i kësaj çështjeje në mënyrë të vazhdueshme është detyra e xhamatit. ये कहना कि 100% लोग सुनते हैं भी गलत है। और अगर सुन भी लें फिर भी मुस्तकिल याद दहानी करवाना Para निज़ाम जमात पर disa ditësh kisha një takim me antarët e amilas së një xhamati në Angli दिनों dhe presidenti i xhamatit, pra kryetari i xhamatit më tregoi se që kur kishte marrë detyrë, ai ishte fokusuar në sistemin financiar, pra për të përmirësuar gjendjen e të ardhurave. Dhe ai tregonte se janë shënuar rritje në të ardhurat e xhamatit, që kur ai ishte bërë kryetari. Unë i thash që veprimtaria juaj është me siguri për të vlerësuar. Por çfarë keni bërë lidhur me namazin, i cili është detyra parsorë për besimtarin? Ai s'kishte asgjë për të thënë. Ndonse frekuentimi në namazet e sabahut dhe të yatsis ishte mjaft mirë, por administrata e xhamatit nuk kishte luajtur asnjë rol në të. काफी बेहतर थे, लेकिन निज़ाम की इसमें कोई कोशिश नहीं। Nëse arrim të krijojmë xhamatlin që kanë gjetur kënaqësi dhe ngazëllim në namazet e tyre, atëherë sistemi financiar do të rregullohet automatikisht, sepse ngritja e shkallës së devotshmërisë e nxit besimtarin për të shpenzuar në rrugën e Allahut. Jo vetëm kaq, madje edhe mosmarrveshjet dhe çështjet e mospajtimit brenda xhamatit do të paksohen i ndjeshëm. Pra, nëse zbukurohen dhe përmirësohen namazet, rregullohen shumë sektorë të tjerë. Në kushtet e sotme, jo vetëm Pakistani, por e gjithë bota po i afrohet luftës dhe shkatrimit total. Edhe shtetet kanë filluar të shprehin këtë shqetësim dhe sadopak kanë filluar të marrin edhe masat për këtë situatë. Në një gjendje të tillë mund të nëruaj vetëm mbrojtja e Zotit. अल्लाह ताला की Shumë njerëz më shkruajnë se çfarë duhet të bëjmë
nëse plasët lufta. बहुत से लोग लिखते हैं Unë u përgjigjem se nëse duan të shpëtojnë këtyre rreziqeve, ata sipas fjalëve të Mesihut të premtuar selam duhet të duan Zotin fuqi plot. उनसे बचना है Ka vetëm një mënyrë कुछ ऐसा për të shprehur këtë dashuri, duke ngjallur kënaqësi dhe ngazëllim në namazet dhe adhurimet tona dhe duke i përshtatur sipas porosive të tij. उसका एक ही तरीका है इस प्यार का Pra thotë Zoti që ka vetëm një mënyrë për të shprehur këtë dashuri. Dhe ajo është duke ngjallur kënaqësi dhe ngazëllim në namazet dhe adhurimet tona dhe duke i përshtatur sipas porosive të Zotit. अक्सर लोग Mjaft njerëz duke emigruar në vendet perëndimore dhe duke u verbëruar nga shkëlqimi i botës materiale, harrojnë Zotin e tyre. उनके ख्याल में Ata kujtojnë se kanë fituar suksese dhe mbarësi në jetë nëpërmjet zhvillimit të këtyre vendeve. Ndoshta ata gjithashtu mendojnë se përse këto vende dhe këta popull vazhdojnë të përparojnë. Cilat vepra dhe cilat ibadete po kryejnë këta popull? Disa kujtojnë se nëse kanë falur 3 nga 5 namazet e detyrueshme, prap janë më mirë se ata. Pra, më mirë se popullet e këtyre vendeve. कि हम इनसे तो बेहतर हैं कि 5 में से 5 नमाजें तो फर्ज हैं कि 2-3 नमाजें Duhet të kemi parasysh se ata हमें याद रखना चाहिए që kanë harruar Zotin në këtë jetë, përfundimisht do të shijojnë një ndeshkim të dhimbshëm. Prandaj, përse duhet t'i ndjekim gjurmët e atyre? Nëse ne duam t'i shpëtojmë ndeshkimit të Zotit, nëse duam të mbrojmë brezat e ardhshme, nuk kemi pse të shohim gjendjen e tyre sipërfaqësore. तालीम के मुताबिक Përkundrazi, duhet të kalojmë jetën sipas porosive të Zotit. ताला हमसे चाहता है अल्लाह ताला ने Pas अपनी जात पर besimit në qenien e tij, कि हमें नमाज में Allahu na ka porositur për faljen e namazit. Prandaj, çdo musliman hamedian, qoftë mashkull apo femër, duhet të kujdeset për namazet e tij dhe për namazet e saj. Meshkujt duhet t'i kushtojnë rëndësi të veçantë faljes së namazit në xhami. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Mesiu i premtuar selam na ka qartësuar filozofinë dhe rëndësinë e namazeve dhe na ka mundësuar ta pasojmë atë. अल्लाह ताला ने अपना फजल फरमाते हुए Pra, Zoti na ka mundësuar ta pasojmë atë. Por nëse ne akoma nuk i përmbahemi kësaj detyre parsorë, atëherë nuk kemi fituar asgjë nga beti, nga pranimi i Mesihut të premtuar selam. Do t'ju parashtroj disa thënie të Mesihut të premtuar selam, që tregojnë prishmërinë e tij prej nesh, duke përshkruar çështjen e tauhidit. Mesihu i premtuar selam shkruan: Të dini mirë se përkulja ndaj të tjerëve përveç Zotit është sikur kaputja prej Zotit. A i thot, të dini mirë se përkulja ndaj të tjerëve përveç Zotit është sikur kaputja prej Zotit. Namazi dhe bindja e tij ndaj njëshmërisë së Zotit, me që është dëshmia e gjallë e njëshmërisë së Zotit. Pra i thot, namazi dhe bindja e tij ndaj njëshmërisë së Zotit, me që dëshmia e gjallë e njëshmërisë së Zotit është namazi, shkojnë kot. Namazi dhe bindja e tij ndaj njëshmërisë së Zotit shkojnë kot dhe privohen nga bekimet nëse besimtarit i mungojnë nënshtrimi, prullësia dhe dëlirësia. नमाज और तौहीद कुछ ही हो फरमाते हैं क्योंकि तौहीद के अमली इजहार का नाम ही नमाज है तौहीद का मुंह से Pastaj e thot, dëgjoni me vëmendje, का नाम lutja uduuni astajib lakum, do me thënë thirmëni, do t'ju përgjigjem. नमाज और तौहीद कुछ ही हो Kërkon një shpirt të tillë të sinqert. उस वक्त कि Nëse nga shërimet dhe mallëngjimet e tij nuk janë të sinqerta, atëherë ato nuk janë më shumë se cecërimet e zogjve. Duhet krijuar shpirti i sinqert dhe duhen ngjallur nga shërim dhe mallëngjim. Nëse ato mungojnë, atëherë nuk ka asnjë dobi. इसके लिए यही सच्ची रूह मतलब Pra,
Allahu i lartësuar pranon lutjen nëse ajo shoqërohet me përullësi dhe ngashërim. Pastaj Mesih premtues selam shpjegon: namazi ka gjendje të ndryshme, për shembull kiami, përkulje, sejdë, dhe të gjitha këto simbolizojnë gjendjen dëshpëruese të njeriut. Ai herë ngrihet, herë ulet dhe herë bie në sejdë. Këto gjendje duhet t'i ngjallin njeriut ankthin dhe brengosjen. Kur arrin këtë gjendje, atëherë çdo gjendje, qoftë ajo sejdës, kiamit apo të përkuljes, do të sjell atij një kënaqësi dhe ngazëllim. कि नमाज की मुख्तलिफ हालतें जैसे क़याम है, रुकू है, सजदा है, Duke përshkruar हालतें जो हैं gjendjen e robërisë ndaj Zotit, इस्तरारी हालत për ullësinë e vërtet dhe duke shpjeguar namazin që fshin gjunahet, Mesih premtues selam shkruan: हालतों की वजह से kur shpirti njeriut arrin pikën e azhësimit, do me thënë arrin shkallën e përullësisë duke konsideruar veten azhë, pra që është shkalla më e lartë e përullësisë. Kur shpirti njeriut arrin pikën e azhësimit, ai lundron drejt Zotit sikur rrjedh uji i burimit dhe shkëputet plotësisht nga gjithçka përveç Zotit. Në këtë gjendje i zbret dashuria e Zotit të Madhërisëm. के मुकाम Pra, Mesih i premtuar Islam shkruan që kur shpirti i njeriut arrin pikën e azhësimit, ai lundron drejt Zotit sikur rrjedh uji i burimit dhe shkëputet plotësisht nga gjithçka përveç Zotit. Në këtë gjendje i zbret dashuria e Zotit të Madhërisëm. Pra, huzuri shpjegon që kur njeriu orvatet duke kërkuar mirësitë Zotit dhe duke i shkëputur të gjitha lidhjet përveç Zotit, i zbret dashuria e pastër e Zotit të Madhërisëm. Dhe i zhduken të gjitha gjunahet dhe i jepet një kënaqësi në namazet e detyrueshme. Kështu që në vend të ankohemi se namazet tona nuk na japin kënaqësi, duhet të orvatemi për të krijuar një lidhje të veçantë me Zotin ton. Shikoni gjendjen tuaj, vallë apo përplasemi në tokë apo bëjmë namazet të vërteta. Mëtej, duke treguar mënyrën se si mund të fitohet dritë dhe kënaqësi në namaz, ai thot: falja e rregullt dhe e përpikt e namazit është shumë e rëndësishme, që fillimisht ajo të vendoset si një zakon i rënjosur me ndërgjegjen e kthimit tek Allahu. Pra, Mesih premtues alayhis salam thot: falja e rregullt dhe e përpikt e namazit është shumë e rëndësishme, që fillimisht ajo të vendoset si një zakon i rënjosur me ndërgjegjen e kthimit tek Allahu. Pastaj dal ngadal avitet qasti që njeriu në gjendjen e shkëputjes së plot dhe trashëgon një dritë dhe një kënaqësi. Pra, dal ngadal avitet dhe afrohet qasti që njeriu në gjendjen e shkëputjes së plot trashëgon një dritë dhe një kënaqësi. Pra, fillimisht duhet të kultivojmë zakonin e namazit dhe duhet i përmbahemi atij. Edhe nëse nuk i shohim asnjë dobi, pra nuk gjejmë asnjë dobi në të, duhet ndërgjegjësuar se kthimi përfundimtar është tek Allahu. Prandaj namazet janë të obligueshme në çdo situatë. Nëse njeriu vepron me një vendosmëri të tillë, ai përjeton edhe kënaqësinë në namaz. Njeriu shfaq mospërfillje apo negligjencë ndaj namazit kur nuk e di vlerën dhe u jep më shumë rëndësi të tjerëve se sa Zotit. Prandaj, për të mbrojtur nga rrjedhojat e situatës bashkëkohore dhe për t'i shpëtuar brezat tona të ashme, është e domosdoshme që t'i përkulemi sinqerisht vetëm Allahut të Madhërisëm, dhe metoda më e mirë e këtij nënshtrimi është duke falur namazet tona dhe duke mbrojtur ato. Mesih premtues selam ka thënë: të dini se antarësimi në këtë xhamat nuk duhet të synojë dunjan, sepse dunjaja është kalimtare dhe sidoqoftë ajo do të kalojë. Në një varg në gjuhën perse ai ka shkruar: shab të nur guzësht vë shab samur guzësht. Do me thënë, qoftë nxehtë apo i atsart, nata kalon,
Pra qofte mirë apo i mirueshme çdo gjendje kalon. Ai thot, manjanoni plotësisht dunjan dhe qëllimet dhe dysynimet e saj dhe mos e përzini atë me besimin, sepse bota është kalimtare, ndërsa besimi dhe bekimet e tij janë të përjetshme. Jeta e kësaj bote është shumë e shkurtër. Ju shihni se në çdo çast dhe në çdo moment ndodhin mijëra vdekje, lloj-lloj sëmundjesh dhe epidemish po e gremisin botën. Herë shpartallon kolera dhe herë bën kërdim urtaja. Askush nuk di se sa do të jetojë. Derisa nuk dihet asgjë për vdekjen, është gabimi dhe absurditeti i madh të mbetemi të papërgatitur për të. Prandaj është e rëndësishme që të brengosemi për jetën e përteme. Ai që brengoset për ahiretin, Allahu i Madhërisht do ta mëshirojë atë në këtë botë. Allahu ka premtuar se kur njeriu bëhet i përsosur, ai vendos një dallim midis atij dhe tjetrit. Prandaj, fillimisht bëhuni besimtar, duke mos i përzier kurse si qëllimet e kësaj bote me objektivat e larta të betit, të cilat bazohen në druajtje dhe devotshmëri. Përmbajuni namazit dhe angazhohuni në pëndes dhe kërkim falje. Mbroni të drejtat njerëzore dhe mos i sillni dëm askujt. Nëse përparoni në drejtësi dhe dëlirësi, do t'i begatoj Allahu. Këshilloni edhe gratë tuaja që të falin rregullisht namazin në shtëpi dhe ndalojeni ato nga ankesa, akuzat dhe përgojimi dhe këshilloni për fesnikëri dhe dëlirësi. Unë kam për detyrë të ju shpjegoj, ndërsa zbatimi është puna juaj. Qofshin të tjerëve, grave apo fëmijëve, kujtdo që do t'u bëni porosi, duhet të shfaqni edhe nivelin e lartë të dëlirësisë dhe fesnikërisë. Pra, nuk mjaftojnë vetëm këshillat, por duhet të shoqërohen këto këshilla me një nivel të lartë të dëlirësisë dhe fesnikërisë. Pastaj, në një vend, Mesih premtuar selam thot, lutuni në 5 kohat e namazit. Nuk ndalohet të lutet në gjuhën e vet. Nuk ka lezet namazi nëse i mungon përqendrimi, dhe përqendrimi nuk mund të përftohet derisa mungon përullësia. Pra, Mesih premtuar selam thot, lutuni në 5 kohat e namazit. Nuk ndalohet të lutet në gjuhën e vet. Nuk ka lezet namazi, nuk ka kënaqësi namazi nëse i mungon përqendrimi, dhe përqendrimi nuk mund të përftohet derisa i mungon përullësia. Përullësia përftohet kur njeriu kupton atë që reciton. Prandaj, paraqitja e kërkesave tona në gjuhën anëtare ngjall ankth dhe emocione të fuqishme. Por kjo nuk do të thotë se fjalët e namazit të shqiptohen në gjuhën anëtare. Unë duhet të them se pas lutjeve të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe dhikrit, mund të luteni edhe në gjuhën tuaj. Ndryshe, Zoti ka bekuar fjalët e namazit. Namazi është lutja. Prandaj duhet të luteni në namaz që Allahu t'ju mbrojë nga sprovat dhe vështirësitë e dunjas, thirrjet e ahiretit. Lutuni që të keni një përfundim të mirë dhe të gjitha veprat tuaja të përmbahen pëlqimit të tij. Lutuni edhe për bashorten dhe fëmijët tuaj. Bëhuni njeri i virtyutshëm dhe ruhuni nga çdo ligësi. Allahu na mundsoft të ruajmë namazet tona dhe të jemi të rregullt në to. Pra, të jemi të përpikt në ato namaze. Allahu na mundsoft të kryejmë namazet tona vetëm për hir dhe për hir të pëlqimit të Allahut. Allahu na dhuroft kënaqësi dhe ngazëllim në faljet tona, në namazet tona, dhe mos u bëfshim prej atyre që shpërfillin këtë detyrë. Allahu na mundsoft të kuptojmë që ne mund të ruhemi nga sprovat dhe vështirësitë e kësaj bote vetëm duke përmbushur detyrën tonë të nënshtrimit ndaj Zotit. Allahu na mundsoft. Amin. Allahumma amin. इनमें बाकायदगी रखने की तौफीक अता फरमाए, अपनी नमाज़ों को खालिस होकर अल्लाह ताला की रज़ा की
खातिर अदा करने की तौफीक अता फरमाए, हमारी नमाजों में लज़्ज़त और सुरूर पैदा फरमाए, कभी हम इसमें सुस्ती दिखाने वाले ना हों और इस बात की हकीकत को हम समझने वाले हों कि आज दुनिया की आफात और मुसीबतों से हम उसी वक्त निजात पा सकते हैं जब हम अल्लाह ताला की अबूदियत का हक़ अदा करने वाले होंगे। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसान व ईताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य याइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।